8 muaj pas tërmetit shkatërimtar të 26 nëntorit 2019, nënkryetari i Bashkisë së Durrësit Florian Tajiri bën një bilanc të punës së deritanishme. Mbi 3800 është numri familjeve që kanë përfituar grantin për rikonstruksionin apo riparimin e banesave me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Ndërsa 2300 kërkesa të reja janë shënuar gjatë korrikut kur aplikimet u rihapën për një javë. Ndërkaq, vazhdojnë të trajtohen në bonusin e këtij rasti 4200 familje në Durrës. Tashmë kanë kaluar 8 muaj, edhe pse për dikë duket shpejt, për dikë është pak më e avashtë situata. Sidoqoftë, ditë them se ne si bashki kemi nisur me ritme shumë të shpejta për sa i përket përpunimit dosjeve dhe procesit të rindërtimit në përgjithësi, ku mund të jap një përmbledhje për sa i përket situatës ku ndodhemi sot. Dihet që procesi i granteve DS1, DS2 dhe DS3 ka filluar shpërndarja. Aktualisht përflasim për më shumë se 3800 familje të cilat kanë përfituar nga programet, ku më sakt në nivelin DS1 janë 704 familje me një vlerë prej 70.550.000 lekësh të reja, të cilët pra kanë marrë grantin e DS1-shit, ndërsa te granti DS2-shit janë 1555 familje të cilat kanë marrë grantin me një vlerë prej 388.750.000 lekë të reja, ndërsa për DS3-shin janë 1564 familje për një vlerë prej 782 milion lekë të reja, ku në një vlerë totale, pra për gjithë të familje që diskutuam sot, pra 3000, më shumë se 3800 familje, flasim më shumë se 1.2 miliard lekë të reja të cilat janë dhënë qytetarve dhe për ditë përpunohet me kontratat e reja që lidhen dhe që i kalojnë qytetarve në llogari. Besojmë që shumë shpejt brenda 1-2 jave ta mbyllim pjesën e marrëdhënieve me qytetarët për nivelin DS1 deri në DS3. Qeveria vendosi që riaplikimet hapen, dihet që data ka qenë data 6 mars, ku ne si bashki shumë herë kemi bërë thirrje qytetarëve që aplikoni, një pjesë nuk aplikuan se ishin skeptik, sepse ndoshta ky aplikim do ishte bosh, një pjesë nuk aplikuan sepse nuk kishin mundësi, sidoqoftë për të sistemuar gjithë këtë situatë, qeveria vendosi që të hapeshe edhe një herë aplikimi për një javë, ku të gjithë personat që nuk kishin pas mundësi të aplikonin, erdhën dhe aplikuan. Dhe ne themi që janë më shumë se 2300 aplikime që janë bërë brenda një jave për bashkinë tonë. Për sa i përket bonusit qiras, kemi 4200 familje të cilat marrin bonus qiraje sot. Ishte 4500, po 330 familje të cilat kanë kaluar program tjetër, pra kanë përfituar nga granti i rikonstruksionit dhe nuk përfitojnë më bonusin e qiras. Në kryetari autoritetit vendor shpreh se procesi i prishjes dhe i rindërtimit do të vazhdojë. Në proces janë 29 shkolla, 22 do të ribohen nga e para dhe 7 të tjera do të rikonstruktohen. Ndërkohë që për sa i përket institucioneve janë 29 institucione arsimore, flasim kopshte dhe shkolla, kryesisht shkolla, të cilat kanë filluar me procesin e rindërtimit, pra janë 22 shkolla të cilat po bëhen nga fillimi, nga themelet, shkolla të reja të kushteve standardeve europiane dhe 7 shkolla të cilat do bëhen rikonstruksion. Nga ana tjetër, në Këshillin Bashkiak kanë kaluar dhe, pra nuk kemi marrë vetëm me DS1-in, DS3-in, po jemi marrë dhe me DS4-an, DS5-an, dhe aktualisht në Këshillin Bashkiak kanë kaluar dhe janë afirmuar për momentin 651 shtëpi të ulta, individuale, të cilat janë për prishje dhe për të bërë nga fillimi, nga themelet, ndërkohë që nga ana tjetër kemi edhe 91 banesa për rikonstruksion. Pra flasim në niveli DS4, DS5. Pritet që shumë shpejt e mbledhja ardhshme Këshillit Bashkiak të kaloj edhe një sasi tjetër, apo një pjesë tjetër e shtëpijave për sa i përket pjesës DS4, DS5-s. Në kryetari Tajiri ka dhënë përgjigje edhe shqetësimin të qytetarve që nuk dinë se si do të veprohet me ambientet e përbashkëta që kanë psuar dëmën nga tërmeti fund nëntorit. Pjesa më e madhe e qytetarëve të cilët kanë ankesa janë pikërisht kategoria DS3, po themi edhe kategoria deri diku DS4, të cilët mendojnë që ne jemi vonë për sa i përket pjesës dhënies të një drejtimi. Ndërkohë që 5 milion që është përcaktuar me vendim Këshillit Bashkiak për çdo individ i cili ka kategorinë e dëmit DS3, është për ambientet e brendshme, pra për ambientet personale. Ndërkohë që për
ambientet e përbashkët dhe ambientet e jashtme, është do bëhet një projekt preventiv, do vendoset një kompani private e cila do i bëj punime dhe është një fazë tjetër. Pra do vi më mbrapa, jemi duke u marr pikërisht me këtë proces për momentin, pikërisht për të nxjerrë cilat janë vlerat e dëmeve të hapësirave të përbashkëta të pallateve dhe gjithashtu për pallatet të cilat do bëhen rikonstruksion, pra që do i bëhet edhe projekt preventiv për të filluar më tej me procesin e dhënjes së kompanive të cilat do merren me këto punime. 5 milion që është vetëm për individet, për banesat e tyre individuale. Ai ka saktësuar se në Durrës janë miratuar disa plane të detyruara vendore ku do të kryhet procesi i rindërtimit. Në zonën e Durrësit janë tashmë miratuar disa P2V që ne i themi plane të detyruara vendore, ku një është në zonën e spitalës, dy janë të kishu më bëja tek zona Shozetit në Durrës, një është tek lagja 18, gjithashtu flitet për zonën e qendrës historike të Durrësit apo zonën A që njihet. Gjithashtu një zonë është në Ishëm dhe në Manës, ku pritet 8 pallate të cilët sapo u shëmbën, pritet të sfostohen në një zonë dhe të kthehet një lagje e re e Manzës dhe me kushte në standarde bashkohore, ku përveç pallateve do jetë dhe njësi administrative, do jetë dhe kopshte dhe shkollë edhe të gjitha. Durrësi është bashkia më e prekur nga tërmeti që la pas 51 viktima dhe dëmtoi mijëra banesa në të gjithë vendin. Ndërkohë, në qytetin bregdetar, denoncimet dhe protestat e qytetarëve vazhdojnë, duke kërkuar vlerësim të saktë të dëmeve nga institucionet përgjegjëse.